Uh, Kanë për prej kohë shi mungon uh, edhe tiranës, i mungon edhe koncertet të tila, ndodhë vetëm për vitri, ndonjëherë që uh, ka diçka nga teatri, o prezë e baletit, nuk e di dima ka gjë këtë vit akoma, por uh, uh, si po pritet? Ju kështë dhe një koncert për latin e kongresave me këtë, si, si po pritet? Sa, ose ështër. sa e e turësh audienca, ka ndryshuar diçka ndoshta edhe nga jo transicioni muzikës po, që kaluam dhe ne, është si vëtet, gjithë do bëndet. Po, unë nishëm gjithë nga ideja që përse, përsa ko përdora dhe shpar një qikë metaforën ushqim shpirtëror, dhe ashtu është, kërkes ka. Po gjithë mënë jemi një, një ekonomi tregu, është kërkes dhe ofert. Nëse kërkesa është e nivelli të ure dhe oferta dohet gjithë mënë të korespondojme të. Por, unë mendoj gjithë mënë artizet ka një detyr tjetët që të bëjnë një ofert me nivel më të lartë, që të, të modifikohet kjo raport. Dhe e vëmremi që me shumë të drejtë ju revokuat, kjo orkestrë u inicua, dhe me thonë inicua, ju shpalos publikut me rasin e tre djetori, që ishte dhe festa 110 djetori i forcave të armatosurë. Ne bëm një një, një ushtrim profesional, po e qemë pak të rezikshëm, në të sensin prak teknik, po që na funksionoj, që ishte një koncert shumë i math me 300 vetan palat kongresare, 300 artist flasën, nuk ishte bërndë njerë, risku <coughs> i menagjimit të, të, të i saj skene ishe shumë, i masë e 300 veta, Janë vetëm të hynë të dalin ta. është problem, te... jo, më, jo më të, të performojnë së bashku, ku dhe artistikisht morëm njeri së sepse asociuam muzikë militare, pra kë këshim fëtuar 10 banda nga vëndet e Natos, me, me formacionet Plota, të cilët sigurisht që performon një muzikë ushtarake, po themi, paka shumë, s'ka e mërtim të sakë. Po ka e jo, si dojë që ti. Naturisht, por kjo asociua me një orkesës sinfonike tradicionale, me një kor uh, tradicional dhe i po që ishte totalisht amator, pra ishin ushtarë të cilët kishin, kishin bërë stërviti artistike, po themi, në këtë rast për e dy muaj dhe performuan palatë kongrese gjë që nuk ishte letë për ta. Ta shmë për artistët e i palatë të hajo, më pa, për njerës që për... nuk janë të profesionit. Dhe, dhe me shumë dignitetja dollën dhe i në fundë, dhe në fund kishë asociuam këtë dhe me këngtar lirik nga opera e vëndit. Pra, kjo asociim brënda një koncerti është një risk artistik për të menagjuar, po funksionoj. Pra, artistikish, gjua e artit dhe gjua e muzikës i vurit gjithë së bashku. Askush nuk fliste gjua në njëri tjetit, por në momentin që ato komunikuan muzikalisht, funksionoj gjëja. Dhe dhe, dhe, dhe ishme ke publiku, sala ishte plot. Plot nuk ishte vënde, do me thëmë, pra, kërkesa është dëshira për të përjetuar eventet Pra e dukon edhe, edhe publikun në një farmase, se që bashk. se jo ofron vetëm të lava, të do vazhdojt të të gjoj. Si që thamë, që se ju jep një vetëm fast food, fast food për të njërën, do me thonë sigurisht që se ushqim shpirtroshe, e të gjithë do ushqimi më të, dhe ne të gjithë po flasim. Pra vjen një moment që njëri ju do të zjedhi, por ku nuk ka qatë zjedhi, ku fizohet. Pra ne mundohemi që të hapim mozaikun dhe panoraman që të zgjedhja e kualitetit mirë muzikës mirë tjetë aty. Ishte e vështirë të gjëjë artistët për gjithë këtë orkestër, të imblidhja ata, <coughs> se duke të sikur, nështë edhe fakti që këta nuk paguen mirë, nuk janë një njësoj si këta të tjere që performojnë të muzikat pak më, më populore. Në, e vështirë, e artistët janë, e vështirë e dini kush është, është që më të mirët për na hikimë dhe, kjo, dhe kjo, është, kjo është një problem shumë i matë. Si ku do? Po, si ku do. Më të mirët po hikin, sepse nuk gjenë gjen mjedisin e durë për të ushtur profesionin. Dhe ngritja e kse orkese, ku ne kemi marë në punë 55 të rinjë, po në fakt janë 55 familje që ka reguluar si fëmjit e në punë kjo është realitetit, është një fantasike si ishë një dritare që ishë e me të hapaj. Dhe me gjithë avantajët që ju ofrojë ushtria në, në këto momente, sepse duhet të them për njërës që nga digjën që nuk kanë informacion, që janë rritur dhe rogat në ushtri një rritur dërgjit 7% të tjera. Pra, këto përfitojnë nga një, një, nga një dinamik pozitive në këtë sens. Pra, ata paguajnë si pjesë e... Ata janë ushtarak. E, ushtarak. Pra, kjo është këtë duhet precizoj. Pra, janë të rinjë ushtarak që janë, sepse si që janë gjithë formatet në, në vëndet e NATO-s, që janë të rinjë që janë angazhuar edhe ushtarakish, pra, dhe më thënë, janë s'kanë statusin ushtarakut, po me specialitetin artist, muzikant e tjera. Si që ka dhe ushtria, ka dhe specialitet e tjera më në këtë të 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 sens.